Presidenti i Republikës Bajram Begaj nuk humbi kohë dhe pakor pasi Këshilli i Ministrave e njoftoi për vakancën e krijuar në Bashkin Himar, për shkak të konstatimit të pavlefshmërisë së mandatit të Fredi Belerit, shpalli zgjedhje të reja për kryetar të kësaj njësie vendore. Votimet do të mbahen të dielën e 4 gushtit dhe sipas kreut të shtetit, kjo kohë është e mjaftueshme për organizimin e zgjedhjeve dhe për fushatën elektorale. Presidenti i Republikës Bajram Begaj dekretoi datën 4 gusht 2024 për zhvillimin e zgjedhjeve për kryetar bashkie në Bashkinë Himar, si alternativa më e mirë që pajton nevojën për përgatitjen dhe zhvillimin e një fushate të rregullt zgjedhore dhe nevojën për përgatitjen optimale të administratës zgjedhore me kushtet, rrethana dhe ngarkesën që sjell sezoni turistik për Bashkinë Himar, si njësi bregdetare e qeverisjes vendore. Më herët me pranga në duar, Fredi Belerit ju dha leje e posaçme nga drejtoria e burgjeve që të ishte këtë të premte në mbledhje në Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku ju komunikua përfundimi i mandatit të kryetarit të bashkisë. Dhe shpallim të pavlefshëm të mandat. Mandat që nuk e ushtroi dot as një ditë dhe që nuk arriti të bënte as betimin si kryebashkiak, pasi ndodhej në burg me akuzën e blerjes së votave, për të cilën u dënua me 2 vite burg. Si që erdha sot tu, mund të shavajt 2 orë me madhe të shabetuar. Si Beleri, ashtu dhe përfaqësuesi ligjor i koalicionit opozitar dhe kryetari i partisë që e propozoi argumentuan se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk kishte kompetencë për shqyrtimin e kërkesës për ndërprerjen e mandatit të Belerit. Sipas tyre, në rastin e Belerit duhet të zbatohej ligji për vetëqeverisjen vendore ku parashikohet shkarkimi nga kryeministri në rast të dënimit me vendim të formës së prerë. Këtë procesi të rëmbimit të Bashkisë së Himarës, Edi Rama kërkon të vë vulën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Jam qartë dhe unë që mandatin si kryetari bashkisë marë kam baruar. Duket qartë, dëshyra atyre të bënë zgjedhjet në mes të gushtit. Argumenta që i përballen me përfaqësuesin e Partisë Socialiste si dhe Komisionerin Shtetëror të Zgjedhjeve sipas të cilëve vendimarrja në këtë rast ishte në tagrin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ne jemi në kushtet e humbjes mandatit zotit Dionisios Alfred Petro Beleri,